Mirëmëngjes, përshëndetje për të gjithë. A mundemi? Unë jam minoritet sotës. Faleminderit që ju keni përgjigj ftesës tonë për sot që ta mbajmë këtë konferencë. Arsyeja tashmë është e ditur, kemi bërë procedimin e nënshkrimeve për mocionin të cilin e kemi nisë disa ditë më parë dhe sot këtu mund ta konfirmojmë që kemi mbi 42 nënshkrime dhe presim që kryesia kuvendit sa më parë të mblidhet dhe të procedojë. Ne i falenderojmë gjithë deputetët të cilët kanë shpreh vullnetin dhe kanë qëndru mbi bazën e deklarimeve të tyre që ta përkrahin mocionin tonë, mocion i cili është fillu nga Nisma dhe është përkrahur nga partitë opozitare dhe nga deputetet e pushtetit. Prandaj, unë e shfrytëzoj rastin, t'i falenderoj të gjithë dhe të kërkoj edhe nga të tjerët të cilët nuk janë nënshkrues, në momentin që të thirrët seanca të jenë prezent në seancë dhe ta votojnë këtë kërkesë tonën pra rrëzimin e qeverisë. Këtë po e them pasi që ka edhe shumë deputet tjerë të cilët nuk kanë vënë nënshkrim, mirëpo të cilët vazhdimisht kanë dhënë deklarata që nuk pajtohen me këtë qeverisje dhe për atë arsye shpresoj që në momentin që ta kemi seancën të jenë prezente dhe të votojnë pro kërkesës tonë. Unë edhe një herë duhem i falëndëruar gjithë kolegët cilët kanë kontribuar këtë drejtim dhe ja jap fjalën kryetarit të grupit parlamentar të AK-s. Apo ose nën kryetarja në këtë rast. Të nderuar gazetarju, keni pa që kohëve të fundit janë rritur zërat kritik nga ana e deputetëve të shumicës parlamentare, karshi qeverisë. Dhe me që jemi në një situatë të tillë, kur kritika është e madhe, ne si opozit kemi ndërmarë hapin e parë pra procedimin e mocionit dhe hapi dy që është e të rëndësishëm është ai i votimit në momentin kur të caktohet seanca. Pra, në këtë situatë, kur kemi një qeveri të papërgjeshme, duke qenë si Republikë Parlamentare, përgjegjësia për këtë situatë dhe për vendimin që duhet ta marrë, i takon kuvendit dhe ne presim që në ditën kur të vijë ky mocion në seancë, deputetët e kuvendit, pa dallim a janë pozit apo opozit, do të duhet të marrin vendimin e duhur dhe të pjekur në interes të vendit. Po ja ka e loj fjallën Palit. Përshëndetje për të gjithë, kaluan po thuaj se 3 vite të vështira për qytetarët të Kosovës, kaluan 3 vite të vështira për opozitën, sepse jemi balafaquar me gjithë ato proceset që qytetarët tani janë djeni dhe jutë ndëruar gazetarë, mirë po ky hap i sotëm është një hap demokratik që i shërben vendit për të mirë, që i shërben Kosovës për të ndruar këtë qeverisjen. Dhe ne sot e përmbushëm obligimin e regulores e kuvendit dhe kemi proceduar mocionin e mos votimit të qeveris, mos besimit të qeveris, dhe në këtë drejtim mendoj që deputetet në seancën që do thirët nga kryesia që e parashef regulorja jo me heret se 2 dit dhe jo me largë se 5 dit, duhet është obligim i kryesis të thirët seanca e jashtë zakonshme për mocionin e mos besimit të kësaj qeverie. Unë i falemderoj gjithë deputetet e Parlamentit Kosovës, ata që e kanë nënshkruar, e sidomos të pozitës që janë të përfshirë, po thuaj se për posë LDK-s, gjitha subjektet politike dhe kontaktet e para që i kom pas me ta, janë të reguar shumë të vëmendshëm, dhe atë që e kanë thonë, e kanë nënshkruar dhe sot jemi këtu që e kemë përmbushur këtë obligim. Pra ndaj shpresoj që kur të mbahet seanca, të rëzohet kjo qeveri dhe fillohet një punë e mbarë për forcimin e shtetit
dhe për të mirën e qytetarëve. Sa I përket asaj që kur thirret kryesia, I mbetet kryetari I kuvendit që ta thret kryesin, kur e parashef në bazë të rregullores kuvendit, mirë po ajo që përmende që a do të kemi sukses, jam I bindur që do të kemi sukses dhe kjo qeveri do ta merr votën kundër për gjitha ato të këqija që ja ka për kuvendit. Sa I përket PDK-s nuk kam të drejtë flas për ta, flas për nënshkruesit, për deputetët që kanë nënshkruar dhe ata janë bindur se kjo qeveri duhet të rrezohet. Në një dokument që po sharkullon në media me nënshkrimin e deputetëve, nëse është I saktë ai që po sharkullon në media, përmendën disa arsye për të cilat kjo qeveri duhet të sharkullohet. Në asnjëri nga ato arsye të cilat përmendën nuk figuron demarkacioni dhe asociacioni për çka opozita ka qenë shumë e zhurmshme. A mund ta sqarojmë? Dokumentin të cilin po flitni jo nuk është ai të cilin ne kemi dorëzu dhe e kemi protokollu, prandaj dokumentin bazë cilin e kemi protokollu e kam me veti që ju nevojitet mua më ia ulën një dhe pastaj ta keni në dëshmi. Për çka ajo nuk qëndron të cilin ju e that. Faleminderit për kohën. Faleminderit të mira. Vjen në zonë.